Kur kam qenë e vogël, gjyshja ime më tregonte për Skënderbeun, prisi shqiptar që respektoj e gjithë bota. Gjyshja më thoshte, ai si veç luftëtar, por ishte si drita për popullin e vet. Ishte kohë e vështirë, Ester. Shqipëria asaj kohe, si sot. Fshatra digjeshin, njerëzit fshiheshin në male, e çdo ditë pritej një e keqe e re. Po kur dëgjua fjala se Skënderbeu po kthehej, zemrat e njerëzve u mbushën me shpresë. Na u kthye biri shqipes, thoshin. Thonë se kur hyrë në Krujë, qyteti mori jetë. Burrat I përkullën kokën me nderim, gratë qanin prej gëzimit, e fëmijët I idhnin lule nën kalin e tij të madh. Ai s'kishte ardhur për para, as për lavdi, po për ta mbrojtur tokën ku kishte hedhur apat e parë si fëmijë. Një natë para luftës së madhe, Skënderbeu doli mbi muret e Kështjellës dhe pa qiellin plot yje. Këta janë sytë e tuarëve tanë, tha. Na shohin, prandaj s'mund të humbasim. Ai u betua se do të luftonte deri në frymën e fundit për lirinë e Shqipërisë. Të nesërmen, kur dielli doli, ai hipi mbi kalin e tij të bardhë dhe u përplas me ushtrinë e madhe turke. Zhurma e shpatave, pritma e tymi I barutit mbushën fushën e betejës. Po Skënderbeu nuk ndalej. Bërtiste dhe pas ti mira burra shqiptar luftonin me shpirt e me zemër. Turqit u tërhoqën. Dhe kur erdhi mbrëmja, populli ndezi zjarri nëpër male për të festuar fitoren, thoshte gjyshja. Ja shiko, ato zjarre ishin drita e lirisë son. Skënderbeu, I lodhur nga lufta e madhe, por krenar, shikoi nga mali dhe tha: sa të ketë gur këto troja, sa të ketë frym ky popull, Shqipëria s'do të shuhet kurrë. E kështu zemër, u bë legjend. Dhe sot, sa herë që era fry nga Kruja, thuhet se ajo sjell zërin e tij që thot: mos harroni gjakun tuaj, se është gjaku I shqipes që s'bie kurrë poshtë.